Shuta. Një turte, më ishë po shuta. Ah, kena më pjo, sot. Nuk o hajni jo. Shuta, bërë të juna. Hajni jo nështë. Ju mëraj ma ishë në ushë është. Ku, nga ka bo helë? A nga ke pru shuta? Pas taj, thot, nga ka bo helë. Ku, nga ka nisë. Nga ka bo me vaj dhe me këshu gjo nështë. Nuk është, nuk është. Jere, si prej kum. Dën tash, dën tash. Prej, hajni jo nështë. Qëka janë ato sene, mëj? Jo, mërë se sene ashtu, jo. Gjeli shot, më duke. Gjeli, gjeli shot. Shka e të rezan dhe kam ndohë. Shot, më marana, na jo, më gjithë me gjyra, se kam vesh po. Në cëdak. Si një ndihë, më gjyra, që po, ka puqin e kuzhinjere. Mos fillon provat, javor. Sa të mira qaropat. Qire mu që është bjene? Shumë kjuti paske. Shumë i ke gjithë ato qarapet. Dele. Mos e prek, ju kërë. Ja, ju. Mirë se erdhe, mjaftojnë. Mirë se erdhe, kaq. Koronavirus, isë bënë mi prej këdurë. Prajemi? Koronavirus, s'ko kontakt fizik. Jo. Koronavirus, s'ko kontakt fizik. Koronavirus dhe ikë mo. Jo, dështë jemi. Po janë kjesë më rrë. Qështë? Jashtë. Oj. Oj. To zanë. Jo, oj, me babi kellem. Ishtu më. Mikrofon. Një që ka. Oj. Kjo të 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 strejti. Moj trastore e babes, qa më bërë në këtë jetë. Unë ozat që me ty jam feju, unë e kam gju, ju së qofe. Jo... A moj s'ki shka ba... Unë dek si këtë njëre... A mi kështë po vjem dikush naj s'kuardojnë... Sa mirë, po të rëk ka posë mirë... Allah, po pëmblim është pas... Allah, po të alojnë pasi, erën tjetër, për qofë... Erën tjetër... Erën tjetër... Se u fryshe... Mu mu se më shifë këtë... E të dërst jetë u fryshe... E kam në kërku falje... Ja, a du qararesh na, du qararesh me të shtime keshë dhe na ju be provën. Po, edhe kjo keshë e ta. Edhe bile, a grek, bile keshë kër e kena hu provën. A, se kjo të tese për ta një dure. Për ta një dure me... Ti, a një qërve shpak, qo e kryt lanë? Po, qo kryt lanë, qo kryt, kryt, kryt. O, qo e kryt lanë, lanë qo e kryt. Ta në gjohë mjë në përqa, përqa jo, po i kishë. Qo e kryt nalë? Ti, po i elektorurë. Nga se po më duke që ju, a? A unë s'përë. Jo, pa që kjo, që kjo? Kjo e kosë pjekërën pak më qëtë, kjo e kosë një kapë në zëllë. Kja piktuit, kja. Kje? Kja piktuit. I pushtri. O. Kri, mu s'ga bo. Jo, kri, thuj sanë s'pë djeqë. Kje? Ti, ti. Jo! Kje është? Jo! Po! Ose e sërë? Hajni që ishë një rëndë e kaluar e kishë ose të blu. Ja, a... O që e dhe i përë? O kri, jo, së unë i ako posë. O kri, që kjo, o prapë shë përë një kërë. Që kri, që kri? A që e kri të vështë njerë? Që kri? Ja, ja, nalë, jo, jo, nalë. Po, që kri poshtë? Mjeri njerë? O, kri, kri, mjekrën së. Jo, jo, mjekrën e ka. Mjeri njerë mori që shi kajlon atë ditë ku ke dalë edhe bëj Sëmë po mirën. E, dhe... Ty... A, kjo. Ta është dikallë më në e dhonë mi pikë, tu? Qëna të... Ku, qëna ka po helmë, rëzik. Kri, që? O, baba, lejojt mu u që? Mendi mu? Vish me prejkë, se prejkë me durë.